Nata e 12 është faqja që do të vi në 31 tetor në orën 19:00 në Teatrin Metropol në Tiranë. Vepra e William Shakespeare vjen në regjinë Justin Anderson edhe në 1, 2, 3, 7, 8, 9 dhe 10 nëntor. Një mbrëmje kushtuar Halloweenit do të jetë ajo e 31 tetorit në qendrën e artit Agimi. Vejusha e zezë nata e Halloween për të gjithë qytetarët nga ora 20 deri në orën 23, të cilët kanë dëshirë të vinë të veshur me kostumin e tyre të preferuar dhe të shijojnë ritmet e viteve 80-90 për një udhtim të frikshëm në Tiranë. Muaji i filmit të restauruar në kohë të vijon në 31 tetor në orën 18:00 me shfaqjen e General Gramafonit. Ky film vjen në bashkëpunim me Arkivin Qendror Shtetëror të Filmit si pjesë e një cikli prej 4 filmash shqiptar të restauruar që po shfaqen për publikun në qendrën për hapje dhe dialog pranë kryeministrisë. Te inte në 31 tetor në orën 18:00 në Kineman Verore të Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave, do të shfaqet për herë të parë në formë të digitalizuar 4K, filmi i Teti në Bronz. Java kulturore austriake vjen me shfaqjen e filmave Mani dhe Alma dhe Oscari. Filmi Mani shfaqet në 30 tetor në orën 18:00 në Galerin Zeta në Tiranë, ndërsa filmi Alma dhe Oscari në 31 tetor në orën 18:00 në Kinema Republika në Shkodër. Festa e Halloweenit do të vinë në orën 18:00 në 31 tetor në një aktivitet në Kinema Max Velo në La Prak. Fëmijë dhe prindër mund të bëhen pjesë e një nate festive filmash dhe ëmbëlsirash. Nga ideja në biznes si ta komunikojmë një vepër arti është takimi që do të mbahet në 31 tetor në orën 15:00 në qendrën rinore Arka në Shkodër. Aktiviteti mbyll ciklin e bisedave mbi industritë krijuese, mbështetur nga Art Nexus Program. Antikultura e 68-s në Shqipëri është libri me autor Albert Nikollën që prezantohet në Qendrën Kombëtare të Librit dhe Leximit në 31 tetor në orën 10:00 në kuadër të tetorit të librit.